se edhe atëherë keni pasur edhe presion, edhe keni pasur 23 ditë kanë qenë Rambuje, edhe kjo 12 orë edhe 23 ditë që është shumë dallim i madh. A kishte ngjashmëri edhe ku ishte ndoshta suksesi i asaj kohe? Shikoni, suksesi i asaj kohe ka qenë kujdesi në komunikim e thash një herë. Dhe i kemi pasur ushtarët i stikameve, i kemi pasur armët në dorë. Dhe unë për ju them diçka që na ka thënë e madhja Albright, nuk duhet më keq kuptoni, në Rambuje na thanë me stjerash, djemë të mi, po të mos ishit kështu që shjeni, kur ndimin tonë se kishit pasur. Dhe çka në kupton, mund të amërimi me mend, çka në kupton kjo, po të mos ishit kështu, që keni vendosur të vdisni për lirinë e juj, s'keshit pas ndimin tonë. Kështu që kjo gjë e ka pasë adutin e fuqishën mrapa. Por, a koincidon kjo me të hathershmen, përveç Marsit, që është muaj i njëjtë, ja saj kohë dhe kësaj, nuk ka shumë gjashmëri, përveç që në gjashmëri është që do të kishtë qenë mirë të jetë, që mikule madhë, që ka pasur edhe mbështetjen njerëzore, humanitare, por edhe interesin geostrategjik që lidhe këto gjëra njëra me tjetërën, të arruajmë si shqytë e balit, sepse dim bashkë që politika s'ka pikë dhe politika është barëzë me interes, gjithmonë. Gjithmonë me interes, andaj kujdesi jonë do të ishte i shtuar. Po, veç Marsi, dhe kjoj Marsi është mujë që dishëm për ne. Për saj përket unitetit politik, në atë ko, edhe këtë ko, a ka shumë dalime saj përket unitetit politik, pra, partive politike? Po, kam përësysh. Kjo punë e unitetit politik atëherë dhe sot është me përgjasimet në da. Sepse edhe atëherë kishim do vitskla të ndryshme që bënd të ndikurse tjera, po me që dhe u bënd bashkë në Buje, dhe qenë habitur dhe intermediator dhe tërë se sa shpejt e konsolidum delegacionin dhe sa shpejt i bëm komisionet vepruse profesionale dhe vazhdum punën. Ka qenë unitet i qudisën pasaj në punën që kemi i bërë atje. Dhe tashë, edhe tashë ka ka i herë ndasi të që skarë që tim plot dhe ka përbashkim në momentet kër duhet votë për mardhënjët, vërtet për dokumentet ndryshme që kanë për masa ndërkëmtare. Unë nuk kam dëgjuar në herë që në parlament që është kogja i shpërndar, po me gjithë është e shumica që ka 50-20% që është e fuqishme, por kur ka qenë që është e marveshje e ndryshme ndërkëmtare, janë bërë të datë e sa vota gjithmonë. Që që është kjo diçka që fletë për mirë. Por të flasim për një unitet të një partisisht, nuk mundemi, sepse është demokraci kjo. Sigurisht, po unitetin faktikisht kur, para se të shkojë në orë të diskutojë mes partive dhe të ketë ndoshta një mendim një zëri, sepse po bëhet diçka për Kosovën edhe ndoshta dialogje edhe shpërndarje mendimesh e kjo. Shiko, unë nuk kam pa në diçka që ka penguar rjedhën normale dhe racionale dhe suksesme të negociatave, pse kanë deklaruar të azumë njëra parti apo tjetër parti që është në opozit për të penguar. Jo, kanë deklaruar që ju e dini që andra partijë politike është marrë e pushtetit dhe kuatë të kasaj... Në mëndë që të përvesë të mësaj përket që janë në opozit, pra opozitarizmet? Opozitarizmet, gjithësësi, është element i kërësor kjo, po unë besoj që do duhet ishin më të esullume, më të qarta, për ditur se kur të kundërshtojnë dhe kur të jenë bashkë. Unë e thashë, kanë qenë bashkë në ato aprojimin e marveshje në ndryshme dërgëmtare, por ndoshta ka munguar paksa kjo kohë në fundit, por diçka duhet ta di. Që po që se, ose nëse do kishtë ndonë marveshje e mirë filtë, që do t'ishtë nënshkruar për dy parve se vetëma e është marveshje, unë jam shumë i sigurët që ardhja, nëse ka qenë e demozoshme për t'arru në parlament për të votuar, kishtë kaluar 2/3 e votave. Jam i sigurët për të sepse në fakte njerës pasaj fillon të mendojnë jo veç me logjikën e votës, por me logjikën e suksesit përgjithshëm ose të përfitimit përgjithshëm si shtetë. Qartë të këthejme përsëri të zivuja prapa kur në kohën e Rambujes. Për para se të nënshkruaj marveshja Rambujes, të tha që kujtojmë pra se kështë kërkuar dy javë kohë, të këshiluaj me kë u këshilua? Të këshiluaj me përna të regoni ju si me kë u këshilua për para se të nënshkruaj në marveshja? U këshiluam me komandant të zono që ishin istikame dhe me ushtarët tanë që kishin logik racionale të mendimit me atë peshe në rëndë që kishin, sepse ju binin shokët gjithmonë, gjithdo ditë në fushbetej, dhe këte kërkuam ne. Ashim tha që kërkoj që të shtyrë për dia për faktin që marveshja të hershme, që kishin punuar 18 ditë e më shumë, kur na erdi ditën e fundit, erdi marveshja ditës parë. Ne kishin punuar ditë e natë. Zdi kur kani mëngjese, kur dreke, kur darkë, kur na erdi marveshja ishte te logikës. Kjo që ne të nërshku një marveshja që nërkuptohet të asgjë, suksesit tonë. Dhe